këte në Turqi, këte her me Olton Shmetën. Olton, faleminderit për kohën tënde. Ku ndodhesh konkretisht dhe cili ka qenë angazhimi kryesor që keni pasur këto ditë? Atëherë, përshëndetje. Për momentin jam këtu ku jemi dislokuar që nga fillimi i ardhes këtu në Turqi. Detyra vazhdon sipas udhëzime që marrim nga pala turke dhe jemi gjithmonë në situatë si thonë. Sa persona ja keni dalë në zonën ku ju punoni të shpëtoni? Realisht ne pa fund që i thonë, por nuk është se bëjmë në numër. Në çdo katë që kemi pastruar, dhe më thonë ka pas shumë persona, 6, 7, 3. Pra janë zonat të ndryshme, po thua? Janë zonat të ndryshme, janë zonat të ndryshme. Si pas godinave, si pas ndërtesave që kanë qenë të ndërtuara. Olton, ju zhvillonin mbledhjet e herë pashershme për të caktuar detyrat që ju jep afadi, apo si funksiononi? Pa tjetër, stafi jo ndrituës organizon dhe të marrin udhëzime, do më thonë, dhe çdo grup që del në detyrë, pas marrjes nga institucionet tona që marrin detyrën, atë e shkojmë veprojmë në teren. Ti ndodhesh atje prej ditës, çfarë ke vënë re të jenë mungesat më të mëdha, sepse shohim që ndihmat që dërgohen janë batanie, rroba për të ngrohur e të tjerë me radhë, por cilat janë ndihmat që po jepen konkretisht në atë zonë? A ka ushqim falas, a ka çadra të vendosura, si është situata? Po, këtu kemi vënë re, domethënë që pikë parë është moti shumë i ftohtë, domethënë dhe ka ndihma që po vinë të gjitha nga maveshja, nga badaniet dhe sistemi ngrohës. A ka ende banor të asaj zone të cilët vijojnë të qëndrojnë atje apo janë larguar në qytete të tjera? Ka shumë banor që vijojnë të qëndrojnë, por dhe pjesa më e madhe janë larguar, domethënë tu qëndrojnë njerëzit që kanë familjarët e tyre që kanë familjarët e tyre në Rrënoja, ato aktualisht vazhdojnë të qëndrojnë. Kurse familjarët e tjerë janë të dislokuar shteti. Më shpjego pak sa orë në ditë punoni, si e bëni ndarjen në grupe, në zonat që qëndroni për të punuar? Variojmë si pas kohës, si thonë, dhe pa një orë të caktuar. Vazhdojmë me grupe, një grupë mund të rri 10 orë, 12 orë, 8 orë, si pas detyrës që kemi. E kuptoj, 10 deri në 12 orë është maksimumi. Ku qëndroni, Olton, atje në Malatja, ku ti je? Ne qëndrojmë tukë kjo afati, jemi të dislokuar me çadra, ne jemi mirë, do më thonë, me kushtet, me ngrofje. Ti ndodhesh atje në ato momente? Kur do? Ti ndodhesh aty në ato momente? Po, unë ndodhëm sepse isha orë pushimi, si thonë, dhe përndaj ndodhëm. Të lutem, mund të ne tregosh pak me kamerë çadrat ku qëndroni nga jashtë, nëse mund të shohim? Okej, kjo është çadra ku qëndroni ju? Po, kjo është dhe me thonë spitali që kemi ndurtuar. E keni ndërtuar vetë këtë? Apo janë ato të vendosura nga afadi? Jo, janë të tona që kemi marrë nga Shqipëria, janë të infermeria, janë dhe më thonë që kanë marrë nga Shqipëria. Dhe kemi ardhë dhe në ndim të këtyre njerëzve turqë kush e ka pas nevojshme. Të gjitha ato qadra që po tregoje me pamje janë të Shqipërisë? Po, janë... Po ka të tjera? Ka të tjera të vendeve të tjera ndërkombëtare që kanë ardhur të ndihmojnë? Këtu për moment jenë vetë të afadit, kurse vendet e tjera ka nikur, nuk e dija në qytetet tjera, ndryshme, nuk më klasë për ta. E kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë, Olton, për informacionet që dhe.